që të veç mund njerë, s'jam për më këto. Çift i dashuruar, i martuar, bashkë nga gja. Pa se kena di që vje kërhesh, na ka bo surprizë. Edhe kur s'më ka kesh që të vetëm kamerë, më vezë, është shumë qërke. Selam aleikum xhemat, pranë aeroportit, sot është dita e parë ku haxhilerët nga Kosova nisen për në haxh, për në rrugëtimin e jetës. Emocionet pa fund, aeroporti, po thonë, vetura shumë, tash po hina disa të morën pse dhe kamermon edhe në jena të emocionu që që. Edhe kësa here veç po do të me mikrofon e me kamerë me shku, bo po na kona zemër, po Zoti na mësof neve dhe juve, kur s'jeni shku hala, kështu që pa u mërko, hajde shkojna të morën përshtypjet e haxhilerëve të rinj, pa dhe atyre që nashta shkojnë bedel e dikush shkon për herë të parë e te. Selam aleikum. Aleikum selam wa rahmetullah. Hera e parë. Hera e parë, alhamdulillah. Ndjenjat? Ndjenjat pa përshkrueshme vëlla, s'mun e përshkruaj. S'mun e përshkruaj. S'ka kush një që përshkruan këtë. Me kam bashkën? Me gruan alhamdulillah, ka mundsu Allahu azza wa jall. Bashkë me gruan. Ta fjalën e kom parë pas do ma se unë mbyta veç të jorë, që është inshallah më mëson Zoti herën tjetër. Me mor mikrofonin dikur vend me herë. Inshallah ja Rabbi, inshallah qilloj E kështu po s'po them shkafshe mos u kthesh, po kthefshe e shkafsha apet e që tani vitin tjetër bashkë. Alhamdulillah, inshallah Allah këtë jam mëson. Çdo njeri që ka nijetin me shku ja mësot Allahu azza wa jall. Ja Rabbi. Amin Allah, amin. Inshallah ta mëson Allahu ty edhe krejtë. Musliman. Amin. Amin. Se për shembull çifti i dashuruar i martuar bashkë nga gja. Elhamdulillah. Hera por, Hera por, elhamdulillah, na erdhën thia. a që shka ke gëzu si me gru. S'më pritet hala. Do të gjerani si. Hala s'më pritet më shku hala, jam si nodra. Deri për Elhamdulillah për Allah që ne ka mundësu me shkue, e falenderoj djallin dhe mas pari që ai ne ka bërë më shme. Allah Allah lërat, ha? Edhe Allah e shpërblef dy dynjot, edhe Allah na është mundësin me shkue, me krye dhe me thye, me të mira. E gëzueshme me burgj bashkë po. Përgjithësi, qysh ju, kem ndihmë që që Po e gjeni? Na jena Prishtinës, ku jenë torët bajatit llapit. Mos ka pjesë prajë, mos Prishtinë si më dhe hajde. Po, me që ka shpet, me që ka shpet dojna. Ah, shumë s'na vetë se i pak të Po kry. Shpjegu se ma shumë inshallah për të shkoni e ktheni shtë në mirë. Inshallah, faleminderit. Edhe fora i baj mekës e Kosovarëve, përgjithësi e vladëve të mi qikave. Djallit më shumë të ajnë e ka mundësuar. A ki vesa djallin? E sa djalli katër qika. Ah, mashallah. Elhamdulillah, për Zotin mirë jam. Pe Kanada e në arsim tuit. Ah, mashallah. Elhamdulillah, për Zotin. Shpjegu se ma shumë, Allah ja pranoft. Faleminderit. Pasionan. Shpërblef ne nga të rritë, inshallah veç një mirë, e kalon e mirë, inshallah me kallaj e krynë se të dhe. Kjo është një kujtim i bukur, të këtë pamje është djallit, kur me po nashta nipat, masanene, masavete. Kush ka dëshirë, inshallah i bëhen mundësi të shka. Amin inshallah. Që tu i kam të shok të poshtë, ka përkrojë me një shak. S'e ki, shaka, vëllava s'e ki. E kam djalë tagjës, Ama me familjarë. pa familjar. Që që bëjnë vetën me orë, me mi jam si kësaj rrugë. Na e kemi binë mëte, po mundësit nuk kemi konë mëte, mundësit i norë që tash... A, hera por që po shkon? Jo, hera e dytë tash, se tash jem bedel për nanën, jem konë. Allah ta pranoft. Amin, ja Rabbi. Ato e mëshiroftë inshallah. Amin, ja Rabbi, amin, Allah. Sa shpjegu se ta po datë djali i mizës knera ju. Selam aleikum. A dhe të djali i mizës? Është hera e parë që po shkoj, në të vërtetë është knaqësi e madhe, është përjetim i papërshkrueshëm këtu para në aeroportin Tu e të thuj morë veç mi përcjell tjerët. Po, kur shkojmë atje gjë normale që është tjetër përjetim, po shyqyr Zotit që na i ka mundësu i lumi Allah mas pari për me shku. E falenderoj mas pari atë. Nuk bëhet kur gjë pa dasht, ai ka dasht me shku në atje, kështu që falënderimi ta kanë atij. Amin inshallah, e s'po të më shumë, me dhe përkoha për djali i mizës o përcjell më emër. Faleminderit. Njëri prej udhëheqësve të haxhilerëve të Prishtinës. A njëri, po. Si jemi gjashtë udhëheqës. A se hera por për që udhëheqës? Jo, kam qenë për herë të parë në vitin 2012. Tash është hera e dytë. Si udhëheqës. Pa ndjenja? Ndjenjat, natyrisht, janë ndjenja të përziera, është gëzimi që kemi shku musafir i Allahut, edhe janë ndjenja tjera përgjegjësia, do të thonë është përgjegjësi e madhe, se mi pas 50 vjet mas vete nuk është e lehtë. Xhemat, se s'kam qara pa e përmen, mos gabo me shi, kur i koni vogël të që kjo këmë mësu Kur'an. po ja përmeni, Hoxha Qemal, edhe kur s'më ka kesh, që të vetëm kamerë më vërë, është shumë qërke. Ta si ta sta, që del. Allah ta pranoftë. E sot e është më shkën? Në umre është, në haxh është e pesta, po me një udhëtim n'umre e gjashtë. Në ata në zëllasë, sa keq. A i vjen? Natyrisht. Allah e Allah e shpërbleftë, faleminderit shumë. Një dhe një dhe, që të vesh mu nërë, si jam për mu këto, është për emrin? Gëzim Noshi. Hera po që po shkën? Po, era po. Alhamdulillah që më ka mundësu Allah, inshallah na i pranon, lutje do ato na Me kam po shkën? me dy prindë. Ah, mashallah. Ndjenja ka ka hala më veçan. Po, po, hala, dhe shumë më mirë s'ka qysh. Alhamdulillah që më ka mundësu Allah, inshallah na i pranon. Edhe këta që kanë qef me shku, inshallah Allah ja mundëson me shku. Dhe inshallah kalojnë që është më të miri. Amin, inshallah, ktheheshe apet ta mëso Zoti me prindë me fëmijë. Amin, inshallah, inshallah, në të ardhmen, inshallah. Po s'po mund të më thotë dorëzoj biletën dhe kështu ishte gjë vallahi. Allah të shpërbleftë. Hajde, selam aleikum. Aleikum selam. Është ndjenja me shku me gru edhe me evlad nima. Vallahi është shumë e mirë, kënaqësi e madhe. Sidomos me gru, thoj. Sidomos gru dhe me djalë edhe ma mirë, normal. A si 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 çka sa? Jo, jo, hiç, pas e kena di që vje hiç, na ka bo surprizë. Ah, mashallah. Hera po? Hera po. Allahu ja pranoftë. Amin, inshallah, E fal, zënohet inshallah. Amin, inshallah, gjithëve. S'po të mund se ma shumë emocion, për Respekt. që se që vetë Zoti ja mundëson mundësisht në shërbim. Amin, inshallah, me gjithë bashku.